dhe lundruan për në Gedar, që është matan liqenit të Galiles. Jesus, biri më të larti, Zot. Çfarë do nga unë? Të lutem mos, më ndeshko. Si e ke emrin? Ushtar, të lutemi, Zot. Mos, nda hidhnu më nërë. Në lërë të futemi në tufën e terrave. Ej, theuni! Dal! Dal! Dhe djaj dole nga njeriu, theuni! Dhe hynë të kdera. Largohu që këtej. Ej, magjistar, naler. Largohu nga ky vend. Naler. Largohu që këtej. Do të ndjek kudo që të shkosh. Lërm, të të vi me ty. Shkon në shtëpi. E thuaj u ç'bëri Zoti për ty.